Kushkan? A i dhënove në shana për ima? Dhe nuk është e jotë, jo a burë t'i veç u dheqë këto. Pse s'pa ka shumë publikën të otër? Skena është vend i ku në marë frymë. Edhe shumë shpesh të thomë, mësë me qenë të otër, nësë di që kësha me funksionu. Kemi njerës që kanë vullnet për me punu. Fatkecish nuk ka që aqë punë sa ka aktorë të mirë. Absolutisht pajtona me ty. Dhe nuk kanë regullë vishë në mision timin, po, me më thonë ti mu së shështu së pajtona me ty. Edhe një herë që ta? Se i kom do të mitë që shto këtë mërë. Që e pantallë të shti në kënë Hollywood. Pse në tosh këmën ma mirë se kështu? Nuk e di. Dishka ku përzijet me ujë dhe ma të zhurë. Sa drejë shotushin! Ke arti e jom di plët. Bashë si lumi shtratin, qështu ke mbush gjdo gropën mu. Ha, vazhda. Faleminderit, kaq ishte për sonte. Ta shumë fëtyrë që s'fiki që po përgjishë. A di? E hangrëm. Stok fër la, stok fër la.